Në një familje zakonisht ka shumë lunturi kur një fëmi, uh, kur fëmia e familjes është pakzuar, bëhet një fest. Ne në kohët e fundit sigurisht kemi kremtuar eukaristin. Shpresoj që shkoni mjaft shpesh të kësë i uh, rëfimit dhe jemi të kënashur që në, tiroq, e tiroqese në, në tiranës Më duke se njerëzit janë të kënashur për cilësin e i pëshvinjëve që kemi dhe e pse ekziston kjo. Të gjitha këto gjëra ekzistojnë sepse Jezusi ka themeluar kishën dhe pjesë e ungjillit që lexohet sot, e, që është pjesa e thirrjes si apostujve, është pjesa e parë të formimit të kishës. Duke ti jemi shumë mirë njohës Jezu Krishtit që jo vetëm në ka dashur, por edhe ka themeluar kishën dhe e ka themeluar mbi një themel të fort, thot lezimi i parë, themeli i vërtet që janë apostujt e profetet, ku guri i këndit që mba gjithë shka, është vetë Jezusi. me se. Leti jemi të kanashur ashur, sepse Zoti në ka dhënë kishën, dhe thirja e postive, thirja simonit të judës, që kremtojnë sotë është themeli i parë të kësaj lindje. Amen.